Lopi del Koklor nga stadiumi Recep Recepi në Drenaz dhe mbon gjoll ëndrën Europa Ligë dhe për mes kupës. Skodrat e Erbat Atinës eliminoj Fernikelin pas gjuajtje të penaltive me rezultat të përgjithshëm 6-4, pasi 120 minuta dhe fush prodhuan 4 gola për jo dhe fituesin. Tani kampionve në fuqi të vola Superligës, rruga për të shijuar Evropën i zvoglohet në vetëm një korsi. Desha në kone regull dishte i nivellit të ullë dhe me raset të pakta, edhe se u shënuan 2 gola, dersa drama zhvillua në vazhdime. 45 minutat e poru përshkruan me lojtë të dëbët pasime më shumë të gabueshme sësa të sakta, dersa mik prezve u dashën të bëjnë dy ndërrime në minutat e pora, njëra për shkak të përmbushjes e protokollit dhe tjetra për lëndimin e mentorit trelës. Të porë të rezikuan mësafirët për gjuajtja me koke filon një qashirit pritit nga debutuesi Fatan Maljoku. Minuta 38 sjell rastin serioz të vendasve, por prella e Mark Pilica të reatuar nga Ilir Avdyli. Fernikeli nis më mirë pjesën e dytë duke rrezikuar seriozisht me kokën e Labinot Osmanit, që dërgon topin saj shtyllës së majt. Një gjuajtje lirë e mysafirëve në minutën 54 prodhon golin më të bukur të katër ndeshjeve të kupës. Fesim Krasniqi detyron Malokun të bëhet tifoz i golit të parë në fanellën e skuadrës së ri. Ky gol këndilli drenicasit që qëndruan më shumë në fushën e lapjanve dhe efekti i erdhi në minutën 65. Kapiteni Amdi Namoni, lojtari më i mirë në fushë, realizon autogol me kokë pas arkimit nga djatha. 90 minuta nuk sjell risi tjera derisa gjyqtari Gens Nuza vështlen për t'u bërë me dije tifozëve që duhet të mërdhien edhe për të paktën 30 minuta. Vazhdimet nisin mirë për Llapin. Në lojë hyn i riu Mirlindaku dhe fati nuk e harron. Një gabim trashanik Jardian Limoni shfrytëzohet mirë nga Isulmusi Hajvalis që shënon për 1-2 dhe fluturon në përfush nga gëzimi. Sekundat e fundit ndryshojnë sërish rezultatin, Lulzim Doshlaku gjuan bukur kurse nga vija e potës luan handball e Don Zeqiri dhe Nuzës nuk i mbetë tjetër pas të tregoj kartun në kush dhe 11 metrsh. I sakt ishte me ndërim Hoti që dërgon ndeshje në penalti. Nga lotaria 11 metrësh me Llapi tregohet më i përqendruar. Në rrethën e parë shënojnë Krasniqi Osmani, në të dytën Maloku për gjuajtjen e Namonit, derisa për Fernikelin shënon Doshlaku. Më pas Karabeku tregohet i sakt për Jua dhe Milica që nuk qëllon fare portën. Presioni tani ka lëng tek skuadra vendase. Vujari Drizi shënon për Llapin e Ilir Avdyli për gjuajtjen e Ilhoxhës. Penaltin vendimtore e realizon Dardania Shori që dërgon në qiellin e 7 llapianët.